Elisa, Marina Bay Luxury Resort dhe Spa, kur keni nisur? Ne kemi filluar në 2019-ën. 2019-ën, 5 vjet eksperiencë. 5 vjet eksperiencë. Në fillim hapëm restorantin, ishte njësia e parë që hapëm, Mandarin Restaurant, dhe ajo shërbeu si një kartë vizitë shumë e mirë për gjithë pjesën tjetër të restorantit. Fakt është i vendosur në një pozicion të jashtëzakonshëm të Vlorës, një nga zonat më të bukura të Vlorës është kjo pjesë këtu, po pamja nga restoranti për jashtë është më e bukur se sa nga deti në drejtim të hotelit. Ju jeni standard krejtësisht tjetër, më në raport me bujtinat dhe me hotelet që janë, jeni standard tjetër. Ne jemi të certifikuar me 5 yje ndërkombëtarisht. Jeni certifikuar, jeni dhe brand kam përshtypjen? Po, jemi, është një nga kushtet e certifikimit, është që ti jesh një brand ndërkombëtar dhe ne jemi me brandin Maritim, brandin Gjerman. Jeni të Maritim Hotels. Ju jeni ky zhvillimi viteve të fundit që kanë ngritur dhe një lloj standardi në atë. Sa kushtojnë dhomat tek ju? Dhomat variojnë nga sezoni. Në sezonin, në sezon të lartë fillojnë nga 250 euro. 250 euro fillojnë në sezonin e lartë. Dhe sa shkon maksimumi? Rreth 500 euro. Maksimumi në sezonin e lartë. Kur është kërkesa më e madhe? Çfarë janë shumica e vizitorëve? Në fakt e pranojmë gjithë që shumicën e vizitorëve janë kosovar ose shqiptar që jetojnë Edhe në Vlorë janë shqiptarët e Kosovës. Pastaj së dyti janë italianët, gjermanët, tregu polak, tregu holandez. Mund duket sikur Vlora është plot me italian. Ka italian, por gjithsesi ata blonjatët vetë italisht janë mirë dhe sigurisht. Edhe kjo është. Mund të jetë edhe kjo dhe si dalloi u dot nga aksenti se. I kam në lag. Po italianët janë dominus me të huajt. Italianët janë dominus nga të huajt. Janë të kënaqur kur vinë? Janë të kënaqur, realisht janë klientë që kërkojnë. Po patjetër, klientë që paguan atë, po. Patjetër, por përveç asaj, për ne ka një vit që ka filluar tregu arabik që vinë shumë. Treg arab? Treg arab. Qërë vinë, qërë arabisht? Arab, të gjitha vëndet e arabisë vinë, po. Arabia Saudite, Emiratet, nga Dubai. Vinë, nuk e di, eksplorojnë ndoshta vendet, eksplorojnë mundësit për të krijuar biznese këtu, sepse ka shumë të tillë që për shembull javën e kaluar kisha disa klientë armenian, edhe ata kishin ardhur në Shqipëri me idenë që do hapnin në hotele. Do hapnin në hotele. Mirë, apo sa inshallah do të thënë, ta dinë ata kur të futen në problemi pronës, t'ju dalin 7 pal pronar, nga i pari ke i dyti. Hajde sa ta zgjidhin. Do të pyes më pas për problematikën. Fatos kompleksi Fafa. Kur e keni hapur? Ishte 2003-shi, domethënë që qeveria sa e kohë nxori. 2003-shi, se vetojon që ishit pak më herët. Janë 2003-shi qeveria sa e kohë nxori një ligj për personin stimuluar për zhvillimin e zonave turistike. Po. Unë për fat mirë u gjenda domethënë me disa miq domethënë dhe kisha edhe dëshirën, gjithë e dim që kur kemi udhëtuar domethënë atë kohë domethënë kemi shtitur Europën. Po sidomos në Greqi dhe në Turqi. Nëse mereshën atë koti? Unë mesha me, isha me gjithë babajnë, isha me, kishim një pikë karburanti, që kemi hapur në institutin pra mereshën me biznes? Me biznes. Po. Dhe në 2003-shin, dhe më thënë, u futëm të pjesa e në fushën e turizmit, në pjesën e golemit, kësisht. Si? Kishit në i eksperiencë? Jo, kisha vetëm dëshirë, pasionin, mendoja që nga ajo dëshirë dhe pasionin, vetëm ajo që funksiononte në Greqi, sidomos në Turqi, domethënë thoshë se s'ka arsye se mos funksionoj, por do vinte. Në 2003-shin duke shumë larg. Në 2003-shin rrugët e shkatruara. Absolutisht, domethënë tre linja ajrore në ditë, katër linja ajrore. Absolutisht ishte domethënë katastrofë, nuk bëhej fjalë fare, domethënë nga 2003-shin deri në 2014-ën, edhe pse kisha hotelin Fafa Premium që kam hotelin tim të parë. Do të vinë 2014, do të kalonet 11 vjetë që mund të vendosit të avinja në punë, sepse Fatos, nuk ishte... Fatos, nukoj rruga kombit për atë zonë turistike? Ndërtimi rrugës kombit, pra ardhe e shqiptarve pa të kosonës? Pa tjetër, do më thënë, shqiptarët kanë qenë turistit e parë, do të themi këtë gjë në bregdetin në gjirën e Durrësit, por më pas, do më thënë, erdhe në... Unë do të afiksoj, do më thënë, kemi 2003-2014 një pauzë të cilët ishin vetëm shqiptarët e Shqipërisë, Kosovës, e diasporës, por ishin të pamjaftueshëm, nuk ishte plan biznes që dilte me fitim dhe do vinte 2014 kur filloi turizmi i organizuar dhe zona, domethënë 2014 filloi turizmi tur operatorët europianë, domethënë patën shumë interes për zonat tona. Ne nuk e imagjinojmë dot, u mbaj mend që në 2014 na dhan 200 mijë euro para pagim, si kanë ata kontratat e garancisë, ne na duhet të marrë një herë 200 mijë euro. Çfarë bën këta, domethënë si funksionohet kjo punë? Që i mure paradhënje? Paradhënje nuk ishe se... Si shë mësuar ti që do të... Nuk beshin 20 tualete, por ideja ishe që unë po mendoja që ishe një punë e garantuar. Dhe nga 2014... Do më kur mora ato 200 miti e quajte që sezonin e nëzore me fitim? Pa tjetër, nuk diskutohet, sepse ka qenë edhe...
Dhe pasaj ka pas shumë interes nga tur operatorët europian, të cilët më kanë nxitur mua që të shtoj numrin e dhomave. Tani ju jeni në ato struktura turistike që funksiononin kryesisht me tur operatorë të mëdhenj, ndryshe nga bujtinat që kanë grupe më të vogla ose individ, po quaj persona që vinë individualisht, ju vini me tur. Çfarë janë shumica e turistëve? Fillimisht, domethënë, parë që kanë ardhur çekët, slovakët dhe polakët. Pastaj polakët janë me shumicë, domethënë 70% e hoteleve të mia, domethënë i zënë turist polak. Unë pash një statistikë jam në kaluar që 60% 62-63% të turizmit shqiptar është pelgu i zonës nga Durrësi deri në Golem që rret poshtë. Është vërtet? Jo, e vërtet, po super e vërtet. Ende, domethënë, pjesën më të madhe të turizmit në Shqipëri, domethënë, e mbulon ajo zona Xhiri Durrësi që do ta quanim, dhe është sepse për fatin tonë të mirë është aeroporti shumë afër dhe të huajt e kanë shumë problem pjesën e plazh me rër që preferojnë pjesën anore, domethënë aty vin familjar, por është futur dhe shërbimi all inclusive, mos harrojnë domethënë, është ka qenë kërkesa. Sa hotele keni? Un kam 4 hotele. 4. Sa hotele. Kapacitet shtretërish? Kam rreth 1500. Ke 1500 shtretër? Po, 1500 shtretër dhe kërkesa. Ti pas ke bërë perandori? Kërkesa e tur operatorëve është edhe më e madhe. Një nga arsyet që nxitemi domethënë të investojmë në këtë fushë është sepse kërkesa e tyre është në vazhdimsi. Patjetër, ajo është puna jonë. Po ku kompenzoni? Sa kushton dhoma? Thash, ne bëjmë shërbimin all inclusive, domethënë është 200 euro dhoma me të gjitha shërbimet brenda, domethënë. Nata? Nata. Me gjitha, po dhoma për dy persona. Për çon, tur operatorët kanë sigurisht që kanë 40% më pak, domethënë ne jemi te rreth 50-60 euro, domethënë për person 65 euro me shërbim, ëh. Me gjithë mëngjes drejt dar. Po. Me gjithë mëngjes drejt dar. Me gjithë, domethënë, është 65 euro. 65 euro. Sa metra nga deti? Tjerë në detë nuk ka, nuk ma. E po thonë pasaj pse vinë italianët Shqipëri, shkoj gjej hotel në Itali, 10 metra nga bregut, apo kush 60 euro, thash dhe mëngjes drekë darkë, ku shamë shumë për tësë? Të gjithë, nuk e ditë, që se problemi nuk është... Po pjetë, jo, pjetë nuk janë përshira? Në fillim pjetë vëndit, do më thonë, pjetë vëndit, jo pjetë kështu... Ja, dili do të qekë veju me birë? Po, që se problemi, është aji e ku libri që gjenë në disë aty që pinë shumë dhe aty që s'pinë fare, do më thonë edhe... Se në fillim edhe pijet, në fillim e kemi menduar, e vendit i keni të përfshira. Po, në fillim kemi menduar që e doni ç'është shkritur, domethënë nuk mund të dili, mendonin se do fitoni fare sezonin e parë. Po. Biles po tani për fatin tonë të mirë, domethënë sepse Shqipëria është e bekuar, ka ne kemi lidh kontrata me Bush, me të gjithë sektorët, me të gjithë sektorët e tjerë, peshkimi, bulmeti të gjithë, dhe tani e kemi më në kontroll, domethënë pjesën e shpenzimeve që bëhet në Kosovë. Tani s'po të pyes se shqiptarët e ditë pyesin sa fiton. Aty e kanë fiksimin. Po do të them, po do ta kapim brapa mos i të bëroj me prezantimin.